Lufta në Ukrainë ka rritur ndjeshëm vëmendjen e perëndimit ndaj rajonit ton. Historikisht Ballkani është cilësuar si një fuqi baruti dhe frika për trazira ekziston. Që pas nisjes së sulmit rus në Ukrainë, SBA bë dhe Britania e Madhe e kanë vënë në monitorim rajonin ton. Vizitat janë shpeshtuar, ndërkohë që po ashtu ka nisur furnizimi me armatime dhe po zhvillohen stërvitje ushtarake. Ditën e sotme kanë ardhur dy mesazhe të forta nga SBA dhe nga Britania e Madhe, duke dhënë sinjale se Ballkani shihet në rrezik nga ndikimi rus. Frika e lehtë se Moska mund të tentojë shtrirjen e konfliktit dhe në rajonin ton. Mesazhi i parë ka ardhur nga ambasadorja e SBA-ve në NATO, Julian Smith, e cila deklaroi se Alianca Veriatlantike është e shqetësuar për paqen dhe stabilitetin në Ballkanin Perëndimor, pas shpërthimit të luftës së Rusisë në Ukrainë. Pra mesazhi i saj ishte shumë i drejtë për drejtë, por një deklaratë fortë erdhi edhe nga sekretarja jashtme britanike Liz Truss, e cila sot ka zhvilluar një vizitë në Bosnjë-Hercegovinë. Para luftës në Ukrainë, Bosnia tentoi nisjen e konflikteve dhe tashmë është vënë në monitorim. Truss u shpreh se ndërhyrja ruse në Ballkanin Perëndimor rrezikon ta çojë rajonin përsëri në luftë. Ajo akuzoi Moskën se ka ushtruar një ndikim keqdashës mbi vendet që dikur ishin pjesë e Jugosllavisë me taktika të pista. Gjenocidi i Srebrenicës dhe rrethimi i Sarajevës ishin vetëm dy nga mizoritë që na lanë të tmerruar. Ne tham kur më, jo më në Europë. Megjithatë ka shenja të ndërhyrjes ruse këtu sot, të cilat rrezikojnë të na zhysin përsëri në ato ditë errta, tha ajo. Truss deklaroi se Britania e Madhe do të dyfishojë ndihmën e saj për Bosnjën dhe Ballkanin në mënyrë që të ndalet agresioni rus, që pas nisjes së sulmit rus në Ukrainë, SBA dhe aleatët e saj kanë kthyer syt nga Ballkani. Vendi ynë do të përfitojë 17 milion dollar për forcimin e ushtrisë. Po ashtu javët e fundit u njoftua se do të vinë raketa kundërajrore Javelin, ndërsa vitin që vjen do të vinë edhe dy helikopter Black Hawk. Pak javë më parë në Maqedoninë e Veriut u zhvillua një stërvitje e gjerë NATO-s, në të cilën mori pjesë edhe vendi ynë. Pra duket se NATO, SBA, Britania e Madhe, por edhe Bashkimi Evropian i druan një përshkallëzimi të konfliktit dhe tashmë Ballkani është vënë në monitorim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.